Në zonat e thella malore të qarkut Korçës janë krijuar më tepër probleme për shkak të rreshjeve të borës një ditë më parë. Sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak në Korç, temperatura gjatë natës ka shkuar deri në minus 4 gradë Celsius, çka ka shkaktuar edhe ngrica në akset rurale e sidomos në vendet me hije. Ndërkohë burime nga prefektura e Korçës bëjnë të ditur se në disa prej akseve rurale qarkullohet me zinxhir, siç është rruga Voskopoj Lekas dhe Mashkullor Panarit, aty ku trashësia e borës ka shkuar deri në 50 cm. Me probleme paraqitet situata edhe në akset rurale të njësisë administrative të Çlirim në Kolonjë, në Devoll, Maliç dhe Pogradec. Nuk janë raportuar probleme në qarkullimin e mjeteve në akset rurale, por për shkak të liçenit të trazuar me dallg, policia kufitare ju ka kërkuar peshkatarve që të mos dalin në peshkim gjatë këtyre ditëve, pasi rrezikohet jeta e tyre. Pas rreshjeve të borës ka pasur probleme edhe sa i takon furnizimit me energji elektrike në njësinë të Çlirim në Kolonjë, si dhe është shkaktuar një defekt në fidrin numër 6 të mollas në këtë bashki, i cili furnizon jo vetëm fshatrat e kësaj njësie, por edhe zonën e Panaritit. Grupet e punës të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike vazhdojnë të jenë në teren për riparimin e defekteve në linjat e energjisë elektrike.